Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sonte inshallah, pasi që dhe jeni të ftuar, derisa do ta bëjmë online. Dhe lutem Allahun subhanahu taala që na jep sukses. Dhe që këtë sprovë që ka godit njerëzit ta largoj sa më shpejt prej tyre. Dhe do të vazhdojmë me komentimin e surës Kehf. Ndërsa në kaluam kemi marrë ajetin e 45 të surës, ku Allahu subhanahu wa taala përshkruan se si është realiteti i jetës së kësaj bote. Dhe pasi që Allahu subhanahu wa taala tregon dhe e sqaron se si do ta shohim ne realisht jetën e kësaj bote, Allahu subhanahu wa taala pastaj në ajetin vijues bën krahasim mes asaj që mbetet prej kësaj bote dhe asaj e cila është kalimtare dhe pas një kohë do të shtukt. Po në ajetin vijues Allahu subhanahu wa taala na tregon se cila është vlera e vërtetë dhe reale e pasurisë dhe e fëmijëve të cilët njerëz i kanë. Pra Allahu subhanahu wa taala thot al-malu wal-banuna zinatul hayatid dunya. Pasuria dhe djemt janë stoli e jetës së kësaj bote. Wal-baqiyatu s-salihatu khayrun 'inda rabbika thawaban wa khayrun amala. Ndërsa përhershmet veprat e mira do të jenë më të mira te Allahu subhanahu wa taala sa i përket shpërblimit dhe do të jenë më të mira sa i përket shpresës. Kjo ajet është e ngjashëm me ajetin në surën Al-Imran, ajetin e 14, ku Allahu subhanahu wa taala thot zuyyina lin-nasi hubbu ash-shahawati min an-nisa'i wal-banina wal-qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal-fiddati wal-khayli al-musawwamati wal-an'ami wal-harth. Thot njerëzve, pra burrave, i është bërë e dëshiruar, janë bërë të dashura gjërat e dëshiruara prej grave, djemve, stolive, pra pasurive të grumbulluara prej arit dhe argjendit, kuajt e stolisur, bagëtit dhe arët e leruara. Mirë pa Allah thot, dhalike metaul hayatid dunya. Kjo është thjesht kënaqësi e jetës së bote. Wallahu indahu husnul ma'ab. Kurse te Allahu subhanahu taala është kthimi dhe përfundimi më i mirë. Po ashtu Allahu subhanahu taala në surën Taghabun, në ajetin 15 thot, innama amwalukum wa awladukum fitna. Vërtet, pasuritë dhe fëmijët e juaj janë vetëm si një lloj sprove dhe fitnë për juve. Wallahu indahu ajrun adhim. Kurse te Allahu subhanahu taala është shpërblimi i madh. Pra Allahu subhanahu taala në këtë ajet po na tregon se kthimi te Allahu subhanahu taala dhe angazhimi me adhurimin dhe ibadetin e Allahu subhanahu taala është më i mirë për juve o njerëz se sa angazhimin që e bëni për fëmijët e juaj. Po kur ju mundoheni që me grumbullu pasuri sa më shumë për ta dhe tregoni pra lakmije dhe mall dashuri të tepruar për fëmijët dhe pasurinë e juaj. Aliu radiallahu anhu lidhe me ajetin që jemi duke shpjeguar në surën Kehf, po kur Allah subhanahu wa taala thot el-malu wal-banuna, thot kjo është harthu dunya. Pra qëllimi është që këto janë vepra me të cilat njeriu mbjell për jetën e kësaj bote. Wal-baqiyatu s-salihatu khayrun 'inda rabbika thawaban wa khayrun amala. Kurse veprat e mira dhe të përhershme janë më të mira te Allahu subhanahu wa taala sa i përket shpërblimit dhe shpresës. Thot kjo është harthul akhirah. Kjo është ajo që njeriu mbjell për botën e ardhshme. Wa qad jama'ahum Allahu li aqwamin. Dhe Allahu subhanahu wa taala prej mirësisë e tij ka bërë që disa njerëz ja ka bërë bashkë dyat, pa ja ka dhënë dy këto të mira. Po ky ajet po na tregon se pasuria dhe djemt janë dhurata më mirë, më vlefshme që njeriu t'i jepet në jetën e kësaj bote. Po që ka të bëjë me jetën e kësaj bote. Dhe kur flasim për mallin ose që përmend këtë ajet el-mal, atëherë për qëllim është çdo gjë që njeriu posedon edhe zotron. Qofshin ato pra malla të tregtisë, apo monedha, pare, apo patunshmëri, apo ara të cilat i lëron, po i lëvron e kështu me radhë mbjell, apo kafsh e kështu me radhë. Dhe Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet po i përmend djemt, përveç vajzave, për arsye se ka qenë e zakonshme
në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur ka zbrit ky ajet, në kohën e xahilietit, po të njerëzve të xahilietit, është se ata janë mburur me djem dhe jo me vajza. Përkundrazi vajzat në periudhën e xahilietit, pra periudhën e ignorancës para islame, kanë qenë shumë të nënçmuara, pa me nënçmimin më të madh. Allahu subhanahu wa taala këto tregon në surën Nahl, në ajetin 58 thot: "Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Kur ndonjërit prej tyre i jepet lajmi se i ka lindur një vajzë, atëherë thot fytyra e tij nxihet dhe ai është mbushet me mjerim, pra zemra e tij na mbushet me mllef edhe me mjerim. Pastaj thot yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bih. Ai mshefet, po rrin larg njerëzve, fshehet prej tyre për shkak të lajmit të keq që i është dhënë atij. Pastaj fillon edhe i bën llogarit në veten e tij. Thot e yumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab, ata mbaj këtë vajzë me gjithë poshtrimin edhe nëshmimin që mund ta kaploj nëse e mban gjallë, apo ta varros atë pa në ndhej. Pra, ai i jep vetes së tij këto dy opsione. Pra, mbetet edhe opsioni i tretë, mirë po kurse se ai nuk e pranon këto për veten e tij. Pa opsioni i tetë është me mbajt vajzën e tij dhe mundi krenar, i nderuar që Allah subhanahu wa taala i ka dhuruar këtë vajzë. Mirë po ata, do thonë nuk e kanë pranuar opsionin tretë dhe gjithmonë vetes së tyre, pa ja kanë dhënë vetëm opsionin, këto dy opsione tjera, ose me mbajt vajzën gjallë, duke pranuar pra poshtrimin edhe nëshmimin prej shoqërisë, ose duke varrosur për së gjalli në dhej. Dhe kjo është ajo që në Kur'an edhe në tekstet fetare quhet al-wa'd. Pra Allahu subhanahu wa taala në fund këtyre ajete thotë ela sa ma yahkumun, sa keq është ajo që ata gjykojnë. Sidoqoftë Allahu subhanahu wa taala këto po thotë se djemt dhe pasuria janë stoli e jetës së kësaj bote. Pra këto po përmendet fjala e zinatu, që është infinitiv. Dhe zina në gjuhën arabe ka për qëllim një gjë e cila do të i ka disa anë bukura edhe të mira që e bën njeriu me dashur ato dhe me dëshiru. Dhe po djemt edhe pasuria Allah subhanahu wa taala po thotë, pra pasuria dhe djemt janë stoli nga se njeriu në jetën e kësaj bote zbukurohet përmes tyre. Edhe mundohet të stoliset përmes tyre dhe ndihet krenar e kryelar të mburur ndaj tjerëve përmes pasurisë dhe fëmijëve. Kjo është kështu për arsye se siç thotë Kutubi Allahu shërohet në tefsirin e tij, sa i përket pasurisë, pra njeriu që është po përshkruan edhe ajetin, aty ka bukuri, po gjithashtu edhe i sjell dobi të mëdha njeriu në jetën e kësaj bote. Ndërsa sa i përket djemve, atë njeriu përmes saj në llogari që atij në është dhënë një forcë e madhe që pastaj ata edhe e mbrojnë ato pi gjëra që mundën me dëmtu. Po pastaj shi u themin Allah më shoft kur flet Rasani thotë para mendoje veten tonë nëse je prej atyre që je mikpric, pra që pret musafir dhe udhëtar shumë, edhe i ki për shembull 10 djem në moshën e re, cilët i presin këta musafir, pra i mikpresin atë. Atë shaq që vërtet kjo e gëzon njeriu në kulminacion. Pa jep gëzim të madh dhe lumturinë e zemrës tij kur i sheh djemtë e tij 3, cilët do thotë po ju shërbejnë musafirëve dhe mikpresin. Edhe kjo pa dyshim që është zinë, pra është një lloj bukurie jetë e kësaj bote. Apo thotë para mendoj veten tonë duke kaluruar mbi një kali dhe rreth teje janë këta 10 djemë cilët rrethojnë nga gjitha anët. Po djathta, smajta, para, mrapa. Ashtu që vërtet ty të rrezon një bukurie e madhe, një stoli e madhe jetë e kësaj bote. Mirë po Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet po tregon se ka diçka më të mirë se sa kjo. Pra pasuria edhe fëmijët, gjithë njerëzit janë, do thotë kanë pajtueshmëri, janë pajtim që janë stolit jetë e kësaj bote. Dhe dikush mundet me pyet, pse Allahu subhanahu wa taala këtu e ka përmend spari pasurinë, pastaj djemt në këtë ajet. Për arsye se do thotë se i përket pasurisë, shpirti i njeriu është i lidhur më shumë për të për dallim prej djemve. Pra shpirtat e njerëzve janë më të lidhura në përgjithësi me pasurinë se sa me djemt. Po ka për njerëzve që nuk i dojnë djemt, mirë po do thotë pasurinë e don shumë. Kjo është shkaku apo arsyeja e parë
pse u përmend pasuria para djemve. Kurse arsyeja e dytë është se njeriu nëse ka shumë pasuri, mirë po nuk ka djem, atëherë të këtillit nuk i thuhet që është i mirë. Po qëllimi është i mirë në kuptimin e mirimit në jetën e kësaj bote. Mirë po ai që ka, do thotë shumë fëmijë, mirë po nani tani është i varfër, edhe nuk ka pasuri, atëherë ai jeton një lloj jete të vështirë dhe të rëndë, ka se ka shumë fëmijë për cilët do të më kujdesë dhe më ushqy. Edhe do thotë mirimi i tij sa i përket jetës së kësaj bote është në kuptimin e përgjithshëm. Mirë po jo në kuptimin që kjo ka qenë kader edhe caktimi i Allahut subhanahu teala. Po në kuptimin e përgjithshëm, personi i tillë mund të llogaritet që është bën një jetë vështirë, një jetë rëndë. Për këtë arsye, Allahu subhanahu teala pra e përmend pasurinë para djemve. Edhe pse do thotë dikush, pra djemt i don më shumë, do thonë në shpirt i don më shumë se sa pra jep përparësi më shumë se sa pasurisë apo dashurisë ndaj pasurisë, mirë po, pra dietarët e përmendën këtu dy arsye pse Allah subhanahu teala pra ka përmend pasurinë para djemve. Dhe kur Allahu subhanahu teala këtu po të tregon ose po e shpjegon që djemt, pasuria dhe djemt janë stoli e kësaj bote, kjo na tregon se gjatë jetës së kësaj bote ka gjëra që janë nevoja të domosdoshme, që nuk janë thjesht stoli me të cilat zbukurohet njeriu. Pra në këtë surë, në ajetin e 7, siç e kemi marrë edhe më herët, Allah subhanahu wa taala ka thënë inna ja'alna ma'ala al-ardi zinatan laha. Në vërtet kemi bërë që çdo gjë që është mbi tokë të jetë një lloj stolisje e tokës, një lloj zbukurimi i tokës. Po kuptimi është se ajo që është mbi tokë, pra është diçka që nuk është prej tokës, mirë po Allahu subhanahu wa taala ka bërë që me kon do thotë zbukurim edhe stolisje. Kurse në këtë ajet kur po thotë Allahu subhanahu wa taala që pasuria dhe fëmijët janë stolisje, atëherë kjo na tregon se ka disa gjëra për njeriu në jetën e kësaj bote që janë më domosdoshme ose që janë më të nevojshme për të se sa pasuria edhe djemt. Dhe edhe këto i ka përmbledh pejgamberi sa në hadithin e tij, që është hadith i saktë, i cili ka thënë man asbaha mu'afan fi badanihi aminan fi sirbihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Ai që zgjohet në mëngjes edhe është i shëndosh në trupin e tij, po nuk ka ndonjë lloj smundje të rënd, është i sigurt në shtëpinë, banesën e tij, edhe ka ushqimin e asaj dite, atëherë thotë personi i tillë është sikur të jetë grumbulluar dhe tubuar e gjithë toka, me gjitha të mirat e saj. Pra, ai që ka ushqimin e një dite, është i sigurt në banesën apo shtëpinë ku jeton, dhe është i shëndosh në trupin e tij, atëherë këtina janë dhënë dhuntit dhe nimetet më të mëdha. Mirë po këto njeriu do t'i marr, do thonë si shkaqe me të cilat e ndihmon veten e tij në adhurim ndaj Allahut subhanahu teala. E nëse pastaj njeriu të Allahu subhanahu teala e furnizon edhe me burresh këtyre trijave që u përmendën këtë hadith, e furnizon edhe me djem edhe me fëmijë, edhe gjithashtu jep edhe pasuri, atëherë vërtet Allahu subhanahu teala këtij personi ja ka plotsu të mirat e kësaj bote. Pra i ka të plota, dhe tash ati i mbetet vetëm që ato t'i shfrytëzoj si rrugë për mes cilave e arrin pra shpërblimin e Allahut subhanahu teala në botën tjetër. Dhe kur Allahu subhanahu teala po i përshkruan këtu që pasuria dhe fëmia janë stoli, atëherë këtu kemi një shpjegim të mrekullueshëm, edhe një shprehje apo do thotë përshkrim aq preciz që është përshkruar në mënyrë të saktë realitetin e këtyre dy gjërave. Pra djemve, pasurisë dhe djemve. Pra Allahu subhanahu teala po thotë që ato janë stoli, mirë po nuk janë vlerë. Pra në kuptimin që nuk lejohet që përmes tyre mi peshu apo mi vlerësu njerëz. Pra vlera e njerëzve peshohet edhe matet përmes imanit edhe veprave të mira që i kryejnë. Siç thot Allahu subhanahu teala inna akramakum inda Allahi atqakum. Vërtet më fisniku, më i ndershmi mes jush te Allahu subhanahu teala është ai i cili ka më shumë frikë Allahu subhanahu teala. Pra në zakoni njerëzve është që pasuria dhe fëmijët, pra të shumica njerëzve janë ato gjëra për mes cilat njerëz do të thonë më lart zbukurohen edhe mburren në raport me tjerë, edhe këto i marrin si peshore për mes cilat i vlerësojnë njerëz. Mirë po te Allahu subhanahu teala është peshore tjetër. Pra që njerëz nuk do të vlerësohen
përmes pasurisë dhe fëmijëve, mirë po përmes asaj se sa janë besimtar të mirë dhe sa kanë frikë Allahut subhanahu teala. Kjo është peshorja saktë. Kurse këto tjerat janë thjesht, do thonë stoli, pra nuk janë vlerë. Pra në këto ajete, në këtë ajet dhe ajetin paraprak Allahu subhanahu teala pasi që po na përmend edhe po na përshkruan kënaqësinë kalimtare të shkurtër të jetës së bote, edhe po na sjell shembullin e saj, po që kemi marrë deri në kalum që është sikur se shembulli i shiut që Allahu subhanahu teala zbret prej qiellit, edhe ai pastaj fillon të përzihet me bimë të tokës duke dhënë lloj-lloj bime. Mirë po shumë shpejt pa sa ai thahet, po bëhet sikur se bari i thatë cilën e shpërndajnë erërat. Pra, mas këtij ajeti Allahu subhanahu teala po na tregon çështë sa më lart se prej kësaj jetës së bote çka kalon edhe çka do thotë zhduket. Po tregon se këto ato që llogariten si stolia apo bukuritë të kësaj jete, po pasuria, djemt, fëmijë, kështu me radhë, këto do të zhduken, kurse pra do të zhduken edhe nuk e përcjellin pra njeriu për të varrit e tij. Mirë po Allah subhanahu teala pastaj po na tregon se cilat janë ato gjëra që njeriu nëse i vepron gjatë jetës së bote do ta përcjellin apo do të jenë së bashku me të në varrin e tij. Edhe po thotë wal baqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Dërsa sa i përket përhershmeve veprave të mira, këto janë më hajër, më të mira te Allah subhanahu teala sa i përket shpërblimit, edhe më të mira sa i përket shpresës. Këto po shohim që Allahu subhanahu teala fjalën baqiyat, pra të përhershmet, po sjell përpara fjalës salihat, veprat e mira. Edhe pse në esencë është që veprat e mira mu përmend spari, pra veprat e mira që janë të përhershme. Mirë po Allah subhanahu teala po i përmend cilësinë e tyre el baqiyat, pra që janë të përhershme, para veprave të mira. Dhe dietar, pra edhe pse gjithashtu e shohim që në Kur'an në shumicën e ajeteve përdoret vetëm fjala salihat, pa veprat e mira. Mirë po arsyeja pse këtu janë përmend po cilësia e tyre el baqiyat përpara, për arsye se kjo është përmend karshi të atyre gjërave që janë kalimtare, po që nuk janë të përhershme, dhe që njeriu pra nuk i sjell ndonjë rezultat apo dobi në botën tjetër. E që thamë pra janë pasuria dhe djemt. Pra Allah subhanahu teala bëhet këto janë baqiyat, nga se do thonë besin me pronarin e tyre, me veprusën e tyre, janë të mshushme, edhe kur nuk do të përfundojnë, pra kur nuk do të mbarojnë, mirë po do të jenë pra të përhershme. Pra Allah subhanahu teala këtu po na njofton edhe po na tregon se ajo që është si stolijet e kësaj bote është vetëm një mashtrim për njeriu. Po shumë shpejt do të kalojë edhe do të jetë kalimtare, pra do të përfundoj. Sigurisht që është thamë bari i thatë cilën e shpërndajnë erat. Mirë po, me njeriu, pra besimtarin i cili ka qenë besimtar i mirë dhe i devotshëm, do të bëhet ajo që llogaritet si furnizim për në varr edhe si përgatitje për botën tjetër. Dhe pastaj dietarët e tefsirit, komentimit të Kur'anit kanë dhënë mendime ndryshme se çka është për qëllim me këto veprat e mira që janë të përhershme. Disa e kanë interpretuar dhe komentuar në mënyrë më të veçantë, kanë thënë janë fjalët subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwata illa billah. Dhe ata këtë mendim e kanë mbështetur në disa hadithe të shumta që janë të sakta që janë transmetuar pe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që veprat e mira të përhershme ka thonë janë këto fjalë që atë sot njeriu. Po ashtu i njëjti komentim ose interpretim ka ardhur prej shumë sahabeve shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, mendimi më i saktë, inshallah, është mendimi aty në dietarë komentuesve të Kuranit, të cilët kanë thënë se veprat e përhershme edhe të mira janë çdo vepër e mirë, qoftë fjalë apo qoftë veprim me gjymtyr. Por kjo i përfshin gjitha veprat e mira. Po i përfshin gjitha ato adhurime që janë pavarësisht janë obligative apo janë të preferuara. Dhe pavarësisht ata kanë bën me drejtat që janë raport me Allahun apo drejtat që janë raport me robërit e tij. Dhe këto në mënyrë më parsorë, padyshim hyn pas kohët e namazit, që ka ardhur interpretimi për disa dietarëve, edhe vepra tjera, për veprave të mira, që i kanë interpretuar dietarët e Kur'anit, pra komentues të Kur'anit, mirë po me kusht që këto vepra i bojnë bashkë dy kushte. Po atë llogaritën se vepra të mira që janë të përhershme. E para është që kushti i parë është që të bëhen sinqerisht për hir të Allahut subhanahu teala. Po veprat e mira të veprohen duke dëshiruar
edhe pas për qëllim fytyrën Allah subhanahu taala shpërblimin e tij në botën tjetër. Dhe kushti i dytë që të veprohen edhe të bëhen përputhje të plot me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për Ibn Abbasit radiallahu anhu transmetohet edhe për komentuesve të Kuranit që kur ka folë për al-baqiyatu salihat, po veprat e të mira të përhershme ka thonë hiya dhikrullah. Kto hyn dhikri Allahut. Qawlu la ilaha illallah, më thonë la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa subhanallah, më thonë Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah. Më thonë alhamdulillah, wa tabarakallah. Po më thonë këtë fjalën tabarakallah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Pastaj më thotë wa astaghfirullah, po më kërkoj falje te Allah. Wa sallallahu ala rasulillah, po më dërgoj salavate mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thotë was siyamu was salatu wal hajj. Po hin gjithashtu namazi, agjerimi, namazi, haxhi. Was sadaqatu, më dhon sadaqa, lëmosh. Wal itqu me liru, njerëz pi skllavërisë, pi robërisë. Wal jihadu me luftun rrugën e Allahut, was silatu, edhe me mbajt lidhjet farefisnore. Pastaj e përmbyll thotë wa jamiu a'mal al-hasanat, edhe gjitha veprat e mira. Wa hunna al-baqiyatu as-salihat allati tabqa li ahliha fi al-jannati ma damat as-samawati wal-ard. Këto thotë janë veprat që llogaritën të mira dhe janë të përhershme, nga se thotë mbeten ju mbetet pra shpërblimi i tyre që i kanë vepruar në xhenet për herë. Po mbeten për herë për aq sa do të ekzistojnë që jetë toka, pra kjo është një shprehje që përdoren arab, që është për qëllim që mbeten për herë në pafundësi. Po ashtu dietarët kanë përmend këtu edhe gjëra tjera, vepra tjera që nuk i përfshin Ibn Abbasin në këtë komentim. Po thonë këto janë leximi i Kuranit, pra leximi i librave fetar dobishëm, kërkimi i dijes së dobishme, me urdhë për të mirë, me ndalu nga e keqja, mirësjellja ndaj prindërve, pa me zbatu drejtat që i kanë bashkëshortët, pra ndaj burrave, gratë ndaj burrave, edhe anasjelltas, po ashtu drejtat që i kanë kafshët, po mos i mirë me kafshët që i posedon dhe i zotron. Edhe këto pra hin të gjitha llojet edhe mënyrat e bamirësisë ndaj krijesave. Këto pra shpërblimi i tyre mbetet për besimtarin për herë edhe në pambarim në botën tjetër. Hasan al-Basri ka thonë që këto për qëllim janë veprat dhe qëllimet e mira. Ka se ka thonë përmes veprave dhe qëllimet e mira njeriu pra e shtyen edhe nxit veten e tij me bë pa vepra të mira dhe pastaj për shkak këtyre qëllimeve dhe një jetë të mirë që ka, këto vepra ngriten edhe pranohen te Allahu subhanahu wa taala. Madje disa dietar kanë shkuar deri aty që kanë thonë se për qëllim al-baqiyatu salihat, me të përhershmet që janë të mira, thotë janë vajzat. Pra aty që Allah subhanahu wa taala furnizon me vajza. Ka se këta dietar thonë për këtë tregon fillimi i ajetit. Pra Allah subhanahu wa taala po thotë al-malu wal-banuna zinatul hayati dunya. Pasuria dhe fëmijët janë stolijet edhe djemt janë stolijet e saj bote. Pastaj po thotë al-baqiyatu salihat, do ato që janë të përhershme dhe të mira. Po për qëllim pra janë vajzat e mira. Po baballarët e tyre, prindërit e tyre, për këtyre vajzave të mira do thotë do të kenë shpërblim të mirë te Allahu, janë më të mira për ta. Pra shpërblimi për to do të jetë më i mirë për ta në botën tjetër te Allahu subhanahu wa taala, edhe do të jenë shpresa më e mirë për ta nëse po prindërit sillen mirë ndaj tyre. Dhe për këto kanë hadithe të shumta që mbështesin këtë mendim ose folin këtë temë. Për tyre është hadithi që transmetohet te Buhariu dhe Muslimi për Aishës radhiyallahu anha, e cila tregon se thotë një ditë erdhi një grua e varfër tek ne me dy vajza të vogla edhe kërkonte diçka ndihmë sadaka mi dhon. Thotë edhe unë nuk gjeta në shtëpinë time asgjë përveç një hurmë të vetme. Thotë edhe ja dhash asaj, pastaj ajo e mori dhe e ndau në dy pjesë, edhe ja u dha vajzave të saj, kurse ajo nuk hangër fare prej saj. Pastaj thotë u ngritë u largua prej shtëpisë sonë. Po zbashku me vajzat e saj dhe kur erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja tregova ngjarën, edhe ai tha men ubtuliya min al-banati bi shay'in fa ahsana ilayhinna kana lahu sitran min an-nar. Kushdo që sprovohet me ndonjë prej vajzave, po pavarësisht numrit 1, 2 apo 3, thotë edhe tregohet i mirë ndaj tyre, atëherë thotë ato do t'i bëhen mbulesë ose mburoj prej zjarrit të xhenemit. Ngjashëm me këto transmeton edhe Ibn Majah, Allahu mëshiroft prej Ukbe ibn Amir radhiyallahu anhu, i cili thotë, pra tregon që pejgamberi ka thonë men kana lahu thalathu banat.
kush i ka kënd Allah subhanahu wa taala furnizon me 3 vajza, fa sabara alejhinna, edhe tregot i durueshëm në raport me to. Wa ta'amahunna wa saqahunna wa kasahunna min jidatihi. Thot edhe i ushqen, i vesh, edhe u jep me pi, pra i ushqen, i jep me pi edhe i vesh me rroba prej mundësisë dhe pasurisë së tij, kunna lahu hijaban min an-nar yawm al-qiyamah. Ato do të bëhen buroj edhe perde prej zjarrit të xhenemit ditën e Kiametit. Gjithashtu Enes radhiyallahu anhu tregon se pejgamberi sa ka thonë men ala ibnatayn aw thalathan aw ukhtayn aw thalathan. Pra ky hadith tregon se këto nuk është për qëllim vetëm vajzat, por këtu hin edhe motrat. Thotë kush do që kujdeset për 2 apo 3 vajza, apo për 2 apo 3 motra, hatta yabinna, derisa ato të ndahen prej tij. Pra të ndahen prej tij ose me martesë ose me vdekje. Au yamut, apo të vdes ai vet. Au yamut anhunna, të vdes ai vet. Kuntu ana wa huwa fil jannati kahatayn. Sot atar pejgamberi sa thot do të jem unë edhe ai në xhenet sikur këta 2 gishta, edhe ka bë me shajn me gishtën tregues dhe gishtën e mes. Këtë hadith e transmeton Ibn Majah dhe Sheikh Alban thotë është sahih. Kurse në hadithin që transmetohet pe Jabirit radhiyallahu anhu pejgamberi sa ka thonë men kana lahu 3 banatin yu'addibuhunna wa yarhamuhunna wa yakfuluhunna wajabat lahu al-jannatu albatta. Ata që i ka 3 vajza, të cilat i edukon, tregohet i mëshirshëm ndaj tyre, edhe kujdeset për to, por për çdo gjë që ka nevojë ato, thot për këtë bëhet detyrë, obligim hyrja në xhenet në pafundësi. Atë thot është pyet pejgamberi sa thot fe inkanet athnetayn, e nëse i ka 2, ka ala inkanet athnetayn, edhe nëse i ka 2, edhe kujdeset për to. Pastaj thot Enes radhiyallahu anhu fara ba'd al-qawmi an law qala wahidatan la qala wahid. Disa sahabeve thot mendojnë edhe kanë thënë se sikur ta pyesnin për një do thoshte edhe për një. Dhe kjo pra e mbështet edhe hadithi që lexuam fillim, që për nuk ka ndo do thot numër, mirë po kur do që sprovohet me në një prej vajzave të tina, edhe kujdeset për to tregohet i mirë atëherë ato do të bëhen si mburoj për zjarrin e xhenemit. Dhe është një komentim që ka arpi Katadës rahimahullah, për këto inshallah do të flasim kur do ta shpjegojmë ajetin ku Allah subhanahu taala tregon për ngjarjen e Musës alayhis salam me Hidrën, e që në mesin e asaj ngjarje të çuditshme është se do thot Hidri ka mbyt një fëmijë të vogël që nuk ka hyrë moshën madhore, pasi që Musa alayhis salam e ka kritikuar për këtë vepër, pra ai ka treguar, kuptohet më shpallë për Allah subhanahu taala se ai fëmijë ka pas me qenë sprov për prindët e tij, edhe do thot me qenë shkak që me dal prej fesë. Prandaj thot fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqrab ruhma. Thot kështu që Allahu dëshiroi që me ia zaventsu atij, pra Allah subhanahu taala më furnizu me diçka më të mirë se sa djalin që e kanë pas ata 2 prind, që do të jetë më i pastër edhe do të jetë më i mëshirshëm me ta. Kata dhe thot abdalahuma minhu ibnatan. Allahu ja ka zaventsu djalin me një vajzë. Fatazawwajaha nabiyyun, cilën pasaj e martoi një pejgamber. Fa waladat lahu 12 ghulaman kulluhum 12 ghulaman kulluhum anbiya. Pasaj thot ajo, mbas u martua me pejgamberin, me këtë pejgamber i ka lind 12 djem, cilët gjithashtu Allah subhanahu taala ka bërë që janë pejgamber. Po me qenë pejgamber. Pra, këto komentime që kanë orë për djetarëve janë salihatul, do thot el-qanitat, do thot janë el-baqiyatu salihat, janë veprat përhershme që të mira që mbesin për herë, ka sa që më lart po i mbesin shpërblimi i tyre robit, po besimtarit në botën tjetër. Mbas tyre do të shpëlohet edhe do të arrijë pas sevapin prej Allahut subhanahu taala. Edhe pra këto nuk veçohen vetëm ato 5 fjalë të mira që kanë përmend disa dietarëve. Nga se edhe Allahu subhanahu taala që shpeshon këtë ajet nuk i ka veçuar disa vepra të mira për disa tjera, mirë po ka përgjithësu. Ka thonë veprat e mira që janë të përhershme. Edhe gjithashtu nuk ka ardhur hadith për pejgamberin sa që i ka veçuar ato. Dhe ato hadithe të cilat janë përmend që veprat mira të përhershme janë këto dhikri që i përmendëm më lart, po këto 5 fjalë të mira, siç ka në hadithën e Abu Hurairës. Atëherë do të dikush mundet me argumentu me këtë hadith, mirë po e saktë është se në këto hadithe apo në disa prej këtyre transmetimeve pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë ato janë përej vepra të mira që mbeten të mëhershme. Pra nuk janë këtë veprat e mira
e që mbeten të përhershme, mirë po janë prej tyre. Prandaj ka edhe tjera për vepra të mira që përfshihen këtej. Dhe Allah subhanahu wa taala për gjitha këto vepra të mira po thotë khairun 'inda rabbika thawaba. Ato janë më të mira te Zoti i yt si shpërblim. Po si shpërblim, nga se shpërblimi i tyre që thamë deri tash mbetet, madje edhe shumë fishohet në pafundësinë në botën tjetër. Po gjithashtu po thotë khairun amala, dhe janë më të mira sa i përket shpresës, pra sa i përket atyre gjërave që njeriu i shpreson botën tjetër. Po shpreson shpërblimin e tyre, shpreson dobinë e tyre kur ka nevojë më shumë te që është bota tjetër. Pra këto janë më të mira se sa pasuria që e posedojnë njerëzit dhe djemt, nëse ata nuk bojnë punë të mira. Pra stolia e kësaj bote, djemt edhe pasuria kështu më radh fëmia, nëse nuk është që është thamë fillim dersit zbashku, pra nëse nuk Allah t'i ka dhuru mirë, po nuk t'i ka dhuru dhe vepra të mira, atë realisht në këtë stoli nuk ka kur far hajër, kur far mirësie. Prandaj këtu kur Allah subhanahu wa taala janë më të mira, nuk do thotë që në to ka mirësi përderisa njerëz nuk veprojnë edhe punë të mira, ose nuk ja bashkojnë aty edhe punë të mira. Mirë, po kjo është ngjashme me ajetin tjetër, ku Allah subhanahu wa taala thotë ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarra. Adet pra ditën e kiametit banorët e xhenetit do të kenë vend strehim më të mirë se sa banorët e xhehenamit. Kurse ne e dimë që banorët e xhehenamit nuk ka mirësi në vend strehimin apo qëndrimin e tyre. Prandaj pra dietarët thonë se qëllimi këtu është pra veprat e mira të përhershme janë më të mira, thonë në realitet janë më të mira. Mirë po janë qujtë më të mira nga se disa prej njerëzve, për ignorantëve, po të padijshme mendojnë se ka hajër dhe ka mirësi në to. Sidoqoftë pra Allahu subhanahu wa taala këtu më na tregon se çështjet që ndërlidhen me këtë botë, po që janë arë ku njerëzit i mbjellin ose i mbjellin ato veprat e tyre dhe do thotë mira që ka dhënë Allahu, pra edhe i korrin të mirat e tyre vetëm në jetën e kësaj bote, njeriu nuk do të ketë kurrë shpresë prej tyre. Nga se çështë thamë më herët, para këto vepra ndërpriten në momenti kur njeriu vdes. Pra këto gjëra ndërpriten në momentin kur njeriu vdes dhe ai nuk përfiton kurrë prej tyre. Ndërsa Allah subhanahu wa taala veprat e mira po i thon që janë baqiyat, pra që janë të përhershme, nga se çështë shpjegom deri tash, pra njeriu shpreson shumë që ato do të sjellin dobi edhe hajër, mirësi, pa pas ringjalljes. Prandaj këto janë ato vepra për të cilat njerëz do të ngarojnë me njëri tjetrin. Do të nxetojnë se kush prej tyre po bën punë të mira edhe vepra të mira që janë pra të mira te Allahu subhanahu wa taala. Pra këto janë ato punë edhe vepra për të cilat njerëz do të lodhen dhe jo do thotë stolit apo bukuritë e kësaj bote. Prandaj në përfundim të këtij dersi nëse nalim dhe meditojmë pra në shembullin që Allah subhanahu wa taala ka sjellë për jetën e kësaj bote. Po kur e përshkruan gjendjen e saj, realitetin e saj dhe sa shpejt ajo do thotë shkatrohet edhe sa shpejt ajo ik për njeriu. Edhe do thotë zhduket. Pastaj Allah subhanahu wa taala po përmend që në jetën e kësaj bote janë dy gjëra. Po një është që është stolia dhe bukuria e saj, që njeriu pra kënaqet me të përkohësisht, mirë po shumë shpejt ajo kalon edhe largohet prej njeriu. Po duke mos i sjell kurfar dobi. Madje ka mundësi që për disa prej njerëzve do thotë ajo të ketë pasojë edhe dëm në botën tjetër. E këto pra janë pasuria dhe fëmijë, edhe djemt apo fëmijë. Kurse lloji tjetër Allah subhanahu wa taala po na tregon se ajo që mbetet prej kësaj bote, pra është ajo që do t'i bëjë njeriu dobin botën tjetër kur kthehet te Allahu subhanahu wa taala, dobia e saj do të jetë e përhershme edhe vazhdueshme në pafundësi. E këto pra janë veprat e mira, edhe që janë të përhershme, pra që mbetet shpërbimi i tyre për njeriu te Allahu subhanahu wa taala. Dhe këto përfundon komentimi i këtij ajeti. Inshallah, pastaj Allahu subhanahu wa taala na flet për ato tmerret që do ndodhen në botën tjetër, po ditën e kiametit. Pra në ditë kur njeriu pra do të bëjnë dobi vetëm këto veprat e mira që Allah subhanahu wa taala po thotë janë baqiyat, që janë të përhershme. Kurse nuk do të bëjnë dobi pasuria dhe fëmia apo djemt e tyre. Për këta jetën në vazhdim inshallah do të flasim në derisa të ardhshme. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi